Si rezultati fazës së dytë, aksionit kundër informalitetit, vetëm gjatë muajit prill, 52 biznese në qarkun e Shkodrës kanë ndryshuar përgjithsinë tatimore. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga drejtori rajonal i tatimeve Hysen Hysa. Atëherë, duke qenë që me të vërtetë ka një muaj që po merremi për të zbatuar programet e punës të fazës së dytë kundër informalitetit, dhe them që rezultatet e para janë shumë premtuese. Gjatë saj faze, jemi marrë detyrimisht kontrolli jashtë nga zyra, por edhe terreni, në ato subjekte që e ka të nevojshme për të shkuar dhe të bënë monitorim xhirojt dhe inventar. Duhet them që vetëm për muajin prill kanë ndryshuar përgjegjësinë tatimore 41 subjekte. Janë 24 subjekte që kanë kaluar nga biznesi i vogël në biznes i vogël me TVSH dhe 17 subjekte që kanë kaluar nga biznesi i vogël me TVSH në biznes të madh me tatim fitimit. Plus janë edhe 11 subjekte që janë kontrolluar dhe janë monitoruar nga punojësit tanë për sa i përket xhiros ditore. Dhe janë 11 subjekte që kanë ndryshuar dhe këto përgjegjësinë tatimore nga biznes i vogël në biznes i vogël me TVSH. Po vazhdojnë puna ditë për ditë dhe ne jemi në kontakt me gjithë bizneset për të informuar dhe për të treguar që paraqiten ato që paraqesin një risk evazionit fiskal apo që kanë probleme me dokumentacionin që paraqiten drejtorin rajonale tatimore për të kryer dokumentacionin dhe për të bërë ndryshimet e përgjegjësive tatimore. Ndërkaq që drejtori Hysa thekson se fal monitorimit online që nuk ka si qëllim penalizimin e bizneseve, por informimin e tyre, gjatë këtij muaji 140 subjekte janë njoftuar për të argumentuar gjendjen e tyre kreditore. Risia e këtij sistemi është që biznesi njeh çdo ditë problemet e veta dhe njoftohet çdo ditë nëpërmjet postës elektronike të tina për problemet që ka. Dhe konkretisht un po ju them që janë rreth 140 biznese që janë me gjendje kreditore dhe janë njoftuar nga drejtoria rajonale tatimore dhe nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve që deri me datën 17 do të argumentojnë gjendjen e tyre kreditore dhe në qoftë se ka probleme mund ta rregullojnë gjatë kësaj periudhe për të bërë ndryshimet dhe zbritjen e asaj gjendje kreditore. Nëpërmjet fazës së dytë të aksionit kundër informalitetit, ku gjithçka monitorohet nëpërmjet sistemit online, drejtori Hysa thotë se do të jepet fund sidomos abuzimit lidhur me lëshimin e kuponit tatimor, një problem ky që vjen të jetë prezent në qarkun e Shkodrës.